Ja, pra, po thuaj se gati, flokët mi ka bërë ermelau, dhe ndërko tualetin e kam bërë vetë, besoj që ja ka marrë dorën, si u duket. Ndërko, do t'ju postoj tani aplikacionin që përdorë për bebin. Ja, pra, po thuaj se gati, flokët mi ka bërë ermelau, dhe ndërko tualetin e kam bërë vetë, besoj që ja ka marrë dorën, si u duket. Ndërko, do t'ju postoj tani aplikacionin që përdorë për bebin. Ja, pra, po thuaj se gati, flokët mi ka bërë ermelau, dhe ndërko tualetin e kam bërë vetë, besoj që ja ka marrë dorën, si u duket. Ndërko, do t'ju postoj tani aplikacionin që përdorë për bebin.